Fal, një opozit nëse. Nëse një opozit, ka qitë rezion. Që unë e këzona duke dështu Albin Kurti. Unë e këzona kër Albin Kurti e ban një marveshët keqen Bruxelles. Unë e këzona kër Albin Kurti e ban një draft deal. Se më vjarani mu ma shpejt. Ose meritoj unë me konesën për në drejtim të kivandit. Problemet janë aty. Ajo opozit se meritoj të në marë në dhe që është ma mirë me mërët Albinës. Do një zhuk abimeve. Se si që thate dhe ju, se kur të ullën qatë zyre, kemi të rashiku, a ma kemi të rashiku blerem autonomin. Po, absolutisht. Kemi të rashiku marveshet. Atëherë jemi duke folur, atëherë jemi duke folur, Kosova një krizë ma thellë. Nëson ke logik, përve që kemi një qeveri të papërgjeshme, kemi edhe një, që mësme gjithë përfshi, po kemi edhe mentalitet opozitar që dënë, edhe në qatë vi, me dështu shteti saj, për me mujtë më ardhë, kënë me qeverit, një shtetë dështuara, të shkatruara, një shtetë rënuara? Po kënë mendimi politik shtërën vetëm në kufit e logikës për pushtet? Kështë unë e po shtërëtu, që ta rëpar një parë shtërëtu, ta nuk po dim për asë bugjetin me spiku. Opozita apo qeveria? Jo, për qeveria ka punë të veta këtë punë. As bugjetin, as bugjetin, aja grafika që qitit i atë natë. Të komunë në krejtë, të nuk di me spiku bugjeti, adi që ka në bugjeti. Ligi ma i rënsishëm i vitit. Ska ma të rënsishëm. Ndanë detyrat. Ne dikurin ndanim detyrat. Sektorin kërë kulturës dhe sportit, sektorin arsimit, sektorin shëndecis, sektorin infrastrukturës, sektorin për qërtës sociale, deputetet marrin detyra, hini analizojnë se cili sektorët e veta, bëhet një debat një avdit në grupin parlamentar, debatuat që ka pajtojme, që ka spajtojme me ato që ka sjetë draftin qeveria, nëzirën amandamentet, dhe shkohet i spjegohet, dhe shkohet në parlament, shkohet i spjegohet qytetarit. Ajo, për ditë ju thetë, unë e kom rritë bugjetin, o të i thonë, bugjetin e Kosovës e kom po, nuk e posh, dikush të i thonë, ka dalë, zotni, ka dalë, vishpar, cënë bugjetin ke rritë. E kom po që kajtë. Nuk është bërë në parlamentin e Kosovës, dhe rezistenca ma ma dhe këndër zajednicës është bërë në për rrugët e Kosovës. Nëse këta, nëse LDK-ja është pacifisët, nuk do në protest, haj që dhe PDK-ja s'po do ka, pëse si pritë, se se niste. Artan, kur s'ko zonë, mërëna në parlament, ata si kurë që kemi posë ati, në këna me bosë, s'ko e s'kena munalë. Në një loj frunë të qemi ty e thigere, ty thonë, bajdi djem e bura e gratë, bomi bashkë, një farë zonë, kemi bërë, sa ka me posë efektur, nuk e di, unë ka me krytë dëtyrën dhe këti vendi jem të mundu me krytë dëtyrën time, sa ka me posë efektur të shka tjetër. Po më spritë, nëse atje në parlament nuk ka një zonë tjilë, shka me mundësi me posë në rrugë. Ngëmë, në 2008, që këpë atë për bugjetin e këmë rritë, më palë që përbë një integracion, 660 milion e ra kënë bugjeti Kosovës kërë kërë morë në Qipërin. 660 milion e ra. Në 2010, a bon 1 miliard e 100 milion e ra. Në 2014, a bon 1 miliard e 400 milion e ra. Në 2019, 2 miliard e 300 milion e ra. Me 600. So, kjo njerëzë me njënë që këtu për një me, kjo i ka rritë bëgjetin, po bëgjeti rritet. Plus, që ka ndohë, kjo rritë e ju në bëgjetur e shumë feshë, 1 miliard e 700 milion e ra në rritë për 7 vjetë. Plus, bëgjeti rritë ju ba të investimit e fuqishme. Bëgjeti Kosovës rritë ju ba gjithë ato investimit fuqishme, rrugë, autostrada, shkolla, zjarë, krejtë, që shka që një dini? Me 660 milion euro. Kjo t'ju thonë, sot, edhe e shisha opozitën, në gënë, nuk denë mja thonë, aja shitet, njerëzi nuk i përcjenit të dana, që sot dëtyre ty në qytetarit, ta shetë ratë mashtrim, dhe thëtë, ku, në pështu, më qërët që pa rritë të bëgjeti. Këti, në fatë, ka rritë e matë vogël të mundshme të bëgjetit Kosovës për të dy vite të ripunë, për dy arsye. Rritë e është përshka këtë inflacionin një pjesë, e dy të nështë të sparë gjënë. Investimit kapitalit vishë për i bartë. Për është duke u bartë. Shko investimit 3 vjetë. Këtë që ka rëgjumë kjo që thashe, a i kontabilitetit ju dhe pare me minë bajtë e me ushi varfrijen. 50 euro 100 euro që të. Lëmush. Me lëmush. A vedin, më falë, dole këtu për më thonë, o që të spjegim, spjeban. Spjegimi, nuk ka nevoj me spjegu që ka sakrifiku këj komunat, se këto a bani ju, këto a shini ju. Dëtyra dhe pëtetë do me hima fel në bugjet. Ligi bugjetore, shumë i thejel, shumë i rëndësishëm, bërë luft numrash, edhe ngoni, a ka bugjet shpenzus,
e investuar, e zhvillimor, a ka buxhet që administron. Në buxhet e shoqërinë tonë, ka po shkon. Vesh në buxhet. Për aksionet kryesore. Po, çfarë është? Ky, o ti e ke shpërdor ligjet e pandemisë, ti kalon bini miliard pa adresë. A di çfarë leo kjo? Kjo është keli ligjore. Ta du të më gjurë bërë për këtë punë. Pra, mos shpenzimi i mjetëve. Jo, mos adresimi. Po. Përvesaj, ka dhe mos adresim të mjetëve. Ka një mos të mollet mjetëve që i lenë ato për subvencioni kësha. Po, ne me të subvencioni 1 miliard euro. Janë të pa adresume. Që ato mos i jemi kështë përdur mjetën. Dhe ato i përdur me vendimit qeverisë. Ja ke dhonë ti në kodin bugjetor, ja ke lonë 1 miliard, ti e din që shonë kjo, 1 miliard euro, qeveria me vendime, ti shpendonë. Kur ndohë kjo, kur ministri nuk qenë kufar projekti, kur Ministria Kulturës, për marëm shamull, që më pak ma aktivja për tyne, Ministria Zhvillimit Ekonomik, dhe të rizit nuk qënë projekt me kërku bugjet, se ka ndalu shefi saj, nuk qënë asë i Ministri kërkesa bugjetore, paratë më bëhën në një vend, edhe dhe të pëjlon për subvencione dhe vinë të një që nërshën që e ardhën. Që që të spjegime duhet mi bëhë atje më rana, ku... Mas parë 1 miliard që ku jetu e qurë. E qësh është të mundshme... Nuk u të më shuaj. Qësh është të mundshme... Nuk u falë, Ardan. Qësh është të mundshme... Pra, që e kemi po 3 vjetë. Pra, asë një investim kapital. Zëti, Kurti në mbledhjen e fundit këshillit të përgjithshëm të lëvizjes vetëvendosje, pra, ka folë që si kanë lakmi vendet tjera rritjes ekonomike të Kosovës dhe të bugjetit të Kosovës, ka folë qysh numri i qerdheve, pra, është rrit për 380%, po bëhet fjallë për 4 qerdhe të ndërtume dhe nduket disa tjera të nisura, po të 4, vetëm 4 të përfunduara. 3 i ka kry Malisheva, qaj e fra Malisheva, Fugara, e vetëm komuna. Dhe vishë komuna Malisheve, 3. Po pasi ka i bëjnë matë mira. Me qatë tonë gëmu, me qatë tonë, me qatë kapacitet që e ka. Po pasi ka i bëjnë qerdhe matë mira që e verinatëse. 3 qerdhe, 2 vishën shu, një ka lëshu para në skone Ragibego. 4 qerdhe i ka bëjnë qeveria, 3 Malisheve. 3 ka bëjnë qeveria, 3 Eba, dhe dirë me qërë. Pa jenë të mënë qërë dhe qëshme qërë. Po qërë dhe ma shko një e se mërë televizionin që uënë kjeve, ki një dy mali shërë. Edhe ura ka ndërtu ma shumë. Edhe ura ka ndërtu ma shumë. Qysh, 3 qërë dhe... 380% dhe kënë arritë numërën e qërë. 3 qërë dhe i ka ndërtu komuna e mali shërës. Në dhe mali shtë, punëtorët e në vinë që u bëhinë atë në pokoj që shërë me 4 qerë dhe me dollë me thonë për 4 vjetë. E që shpjegot mos shpenzimi... Aje komedjet e juja, se më falë, i lirim do këtë Mirena ka posën reportaj njësa dhe ka një rrugun e Gjilani, nëse kujtojtë, periskopi. E ki me zonë figurë kërëministë, kur delë në gushtë 8-9 ka me prej shëritin rrugës Gjilanit. Ju e këni presirë. Shkën e këshën e këmë rrugës Gjilanit. Në gushtë ta që ka thonë, shkën e këshën e këmë. Par dhja këm po të i prej, dhja par dhja në viti e kuke. A din që ka qenë kundër që ati projekti të parkit biznisit. Unë e më shko këm po për rrimi ati, themelet. Me ndritë. Të parkit biznisit në viti. Kuj ka qenë kundër këtë. Kune e falenderoj? Edhe do qeveri para prake. Jo Albina, kryetari. Kryetari, po se me kryetarin bashkë. Po kryetari e di mirë që shorë dhe e punë aty. Kjo ka qenë kundër asaj në Vushtri, ka qenë kundër Viti, ka qenë kundër Malishe, ka qenë kundër Sovare, ka qenë kundër Porkët në Prizren. A parë dje shkoj, a përdin, shkoj e prejti shëritin, anë i që është dohet, se në fundit kjo të shëgohet, nuk kukujja për natyshme. Po të pak në do të me njuftë rezultatën e për arzëve të atë punë që o.